Nemër Tatë të Birit të Shpirtit Shenjt. Amen. Dhe themi këtë shenjt rozare, ndire lavë të madhe sot të zojës bekume, për penes të mkatëve tona, për freskim të shpirtnave të burgatorit, për nevojat të kishës shenjte, dhe për tire të shenjten familin ton. Besojmë të nëzot, atin e gjithë pushteshëm, kryusin e qilës e tokës, Në Jesu Krishtin, birën e ti, një të vetëmin Zotin ton, i cili u sopë për vërty të shpirti shej, u linë për Virgjës Mari, soj mundimet në në punë si mpilat, e vënë kryqë që vërruë e zbritin fer, tretën ditë në gjallë së vdekuri, në ngritë në qjellë, rimandjatën Zot, atin e gjithë pushteshëm, Andej ka me ardhë me gjikue gjallë të vdekurit, besoj në shpirtin shejt, shejtën kish katolike, shëqni në shejtërve, falin e mkatëve, gjallën e vdekurve, dhe jetën e pasosur. Amen. Në të parën shejtë lumëturisë të mendojmë se Jezu Krishti ditën e pashme është në gjallur së vdekurit. Aty në qenë e qilë, u shetë rovë të emryt, artë mbretria jote, u bavonesa jote, si në qilë ashtu në tokë. Të falë Mari, hirë plotë të Zoti me ty e bekuar jemi mbi të gjitha gratë, e i bekuar është fryt i barkut tënd, Jezus. Të falë Mari, hirë plotë të Zoti me ty e bekuar jemi mbi të gjitha gratë, e i bekuar është fryt i barkut tënd, Jezus. Të falë Mari, hirë plotë të Zoti me ty e bekuar jemi mbi të gjitha gratë, e i bekuar është fryt i barkut tënd, Jezus. Të falë Mari, hirë plotë të Zoti me ty e bekuar jemi mbi të gjitha gratë, e i bekuar është fryt i barkut tënd, Jezus. Të falë Mari, hirë plotë të Zoti me ty e bekuar jemi mbi të gjitha gratë, e i bekuar është fryt i barkut tënd, Jezus. Të falë Mari, hirë plotë të Zoti me ty e bekuar jemi mbi të gjitha gratë, e i bekuar është fryt i barkut tënd, Jezus.
Të falem Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë. I bekuar është fryt i barkut tënd, Jezus. Të falem Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë. I bekuar është fryt i barkut tënd, Jezus. Të falem Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë. I bekuar është fryt i barkut tënd, Jezus. Të falem Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë. I bekuar është fryt i barkut tënd, Jezus. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë e ashtu tashmë ka qenë në jetën e imam. Qoftë lavdu e nderu e zoja bekuar nana tënë Zot. O Jezusi, na i falë mëkatet tona, shto na prej flakës e ferit, qoj në qiell që shpirtnat, por si dhe mos për ata që kanë ma shumë nevoj për më shiren të ndë. Në të dytën shajtë të lumëturisë të mendojmë se Jezu Krishti 40 ditë pasi është në gjallur, unë gjithë në qjellë ditën e shëllbumit. A ty në qjellë në qjellë, u shëjtë roftë e mrytë, ardhë mbretëria jote, u bavën e sa jote, si në qjellë ashtu në tokë. Të falem Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë. I bekuar është fryt i barkut tënd, Jezus. Të falem Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë. I bekuar është fryt i barkut tënd, Jezus. Shenjtja Mari. Të falem Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë. I bekuar është fryt i barkut tënd, Jezus. Të falem Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë. I bekuar është fryt i barkut tënd, Jezus. Të falem Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë. I bekuar është fryt i barkut tënd, Jezus. Të falem Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë. I bekuar është fryt i barkut tënd, Jezus. Të falem Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë. I bekuar është fryt i barkut tënd, Jezus. Të falem Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë. I bekuar është fryt i barkut tënd, Jezus.
të fale Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Të fale Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Qof lepdu e nderu e zoe e bekuar në natën zot. O Jezusi im, na i falë mëkate tona, shtona pri flakës e perit, qoj në qies gjë shpirtnat, por si dhe mos për ata, që kanë më shumë nevoj për më shiren të ndë. Në të tretën, shejt e lumëturisë të mendojmë se Jezu Krishti, dje dit pasi unë gjitë në qilë që i shpirtin shejt mbi apostuj ditën në rëshajve. Aty në që e në qilë, u shejt roft e mryt, artë mryt rria jote, u babu nisa jote, si në qilë ashtu në tokë. Fale Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Të fale Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Të fale Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Të fale Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Të fale Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Të fale Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Të fale Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Të fale Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Të fale Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Të fale Mari, hirë plotë Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus.
Lav Dialti te virite spirti shejt. Qof lev duhe ndërue, soja bekuar në natën, Zot. O Jezusi, na i falë më katë tona, shtona pri flakës e firit, qaj në qjel gjë shpirtnat, por si dhe mos për ata, që kanë ma shumë nevoj për më shiren të ndë. Në të katër të në shejt e lumëturis të mendojmë se zoja bekuar, që në gjitur në qilë me korbë dhe me shpirt. A ty në që e në qilë, u shëjtë roft e mryt, artë mbretria jote, u ba vunisa jote, si në qilë ashtu në tokë. Fale Mari, hirë plote soti me ty e bekuar jemi të gjitha grat, i bekua është për të barku të ndë Jezus. Të fale Mari, hirë plote soti me ty e bekuar jemi të gjitha grat, i bekua është për të barku të ndë Jezus. Të fale Mari, hirë plote soti me ty e bekuar jemi të gjitha grat, i bekuar është fryt i barku të ndë Jezus. Të fale Mari, hirë plote soti me ty e bekuar jemi të gjitha grat, i bekuar është fryt i barku të ndë Jezus. Të fale Mari, hirë plote soti me ty e bekuar jemi të gjitha grat, e i bekuar është fryt i barku të ndë Jezus. Të fale Mari, hirë plote soti me ty e bekuar jemi të gjitha grat, e i bekuar është fryt i barku të ndë Jezus. Të fale Mari, hirë plote soti me ty e bekuar jemi të gjitha grat, i bekuar është fryt i barku të ndë Jezus. Të fale Mari, hirë plote soti me ty e bekuar jemi të gjitha grat, i bekuar është fryt i barku të ndë Jezus. Të fale Mari, hirë plote soti me ty e bekuar jemi të gjitha grat, i bekuar është fryt i barku të ndë Jezus. Të fale Mari, hirë plote soti me ty e bekuar jemi të gjitha grat, i bekuar është fryt i barku të ndë Jezus. Lav Dialti te virit e shpirtit shenjt. Qof lev duhe ndërue, soja bekuar në natën sot. O Jezusi, na i falë mëkatet tona, shtona pri flakës e firit, qaj në qjell gjë shpirtnat, por si dhe mos për ata,
që kanë ma shumë nevoj për mëshirën tënde. Në të pestën shejt e lumëturis të mendojmë se Zoja Bekuar, që u kurëzuam britrisha qilit dhe dheut, dhe të mendojmë edhe lumëturin e të gjithë engjëve dhe shejtërve. A ty në qien e qiel, u shejtë roft e mryt, artë mretria jote, u bavu nisa jote, si në qiel ashtu në tokë. Të fale Mari, hirë plot e Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, e i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Të fale Mari, hirë plot e Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, e i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Të fale Mari, hirë plot e Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, e i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Të fale Mari, hirë plot e Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, e i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Të fale Mari, hirë plot e Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, e i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Të fale Mari, hirë plot e Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, e i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Të fale Mari, hirë plot e Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, e i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Të fale Mari, hirë plot e Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, e i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Të fale Mari, hirë plot e Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, e i bekuar është fryt i barku tënd, Jezus. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shajt. Qof levdu e nderu e Zoja bekuar në natën Zot. Zënili pa fajm katër jedhshëm. O Jezusi im, ne i falim katër tonë, qëto në prej flakës së ferit, qojnë në qirë të gjithë shpirtrat, por sidomos për ata që kanë më shumë nevoj për mëshirën tënde. Të falemi mbretëresha, nëna mëshirës, jeta mbëlzimit, shpresa jonë, falim ty, thrasim na, shkret, vite e eves, të i fshan, të i gjimue e të i kjajt, në këtë shekull, plët me lët, dhe pra pajtoria jonë, ata si të mëshesh me to, se dhe prej nesh, e Jezusin të bekuarin, fritin e barku tënë, në mbasaj shkreti e në i kalza. O e dhemshmja, o e buta, o e amla,
Virgjna Mari, Amen. O Zot ki më shirë, O Zot ki më shirë, O Krisht ki më shirë, O Krisht ki më shirë, O Zot ki më shirë, O Zot ki më shirë, O Krisht ndjenëni, O Krisht ndjenëni, O Krisht dëgjonëni, O Krisht dëgjonëni, Ati i prej qiellit Zot, ki më shirë për ne, Biri i shpërblyesi botës Zot, ki më shirë për ne, Shpirti i shenjt Zot, ki më shirë për ne, Trinia e shenjtë e një i vetmi Zot, ki më shirë për ne, Shenjtja Mari, loto për ne, Shenjë Jozefi, loto për ne, Biri madhërisëm i Davidit, loto për ne, Drita patriarkëve, loto për ne, Fati në nësës Zotit, loto për ne, Rujtari pastër i Virgjës, loto për ne, Ushqyesi të birit të Zotit, loto për ne, Mbrojtësi i kujdesshëm i Krishtit, loto për ne, Kryetari i familjes së shenjt, loto për ne, Shenjë Jozef krejt i drejt, loto për ne, Shenjë Jozef krejt i pastër, loto për ne, Shenjë Jozef krejt i urtë, loto për ne, Shenjë Jozef krejt i fuqishëm, loto për ne, Shenjë Jozef krejt i dëgjushëm, loto për ne, Shenjë Jozef krejt besnik, loto për ne, Shenjë Jozef pasqyra durimit, loto për ne, Shenjë Jozef dashamiri i vobëksis, loto për ne, Shenjë Jozef shembli i puntorve, loto për ne, Shenjë Jozef stolia e jetës shtëpiake, loto për ne, Shenjë Jozef rëjtari i vjeshrave, loto për ne, Shenjë Jozef shtylla familjes, loto për ne, Shenjë Jozef ngushëllimi të shkretëve, loto për ne, Shenjë Jozef shpresa e të smuarve, loto për ne, Shenjë Jozef pajtusi atyre që janë duke vdekur, loto për ne, Shenjë Jozef tmerri i djajve, loto për ne, Shenjë Jozef mbrojtësi i kishës së shenjtë, loto për ne, O qengje Zoti që shlyen mëkat të botës, na falni o Zot. O qengje Zoti që shlyen mëkat të botës, dëgjona ne o Zot. O qengje Zoti që shlyen mëkat të botës, ki mëshirë për ne. Loto për ne o Shenjë Jozef, të vëmë të dej për premtimet e Jezus Krishtit. Të lutemi, o Zot që në provanin tënde të pagabushme, u denjove të zgjedhë Shenjë Jozefin për fatës e shenjtës në nësate. Bën për të lutemi që atët të cilën në ndërojmë në tokë, si mbrojtës, të kemi fatë për të pasër në dërmjetës në qjelë, që jeto në mbretron në shekuj të shekujve. Amen. Në emër të Atit, Birit, Shpirtit, Shenjtë. Amen.
në emër të Atit, të Birit e të Shpirtit Shenjtë. Amen. Hiri i Zotit ton Jezu Krishtit, dashuria e Hyjtat dhe bashkimi i Shpirtit Shenjtë qoftë me ju të gjithë. Lezër e motrat e dashur besimtar, ju përshëndes gjithsaj një praneshën këtë me shenjte edhe gjitha ta që na përsjedhin në përmjet Radio Maris. Dëshiroj me falenderu e familitarin e juj, dhe në Marianin, që sot më ka thirë dhe më ka dhonë këtë mundësit mirë që zbashku me ju të akrentoj këtë me shenjte. Dhe këtë mesh ja paraqes Zotit për se cilin për jush, për njetët e juja, për familjet e juja, për gjithashtu dhe për dëgjus dhe Radio Maris, cëtë nga përcjedin me zemër dhe me shpirë janë në mesin tonë. Si gjithmonë, si të krishten, si besimtar, paraqitemi parat madhit Zot, që jemi mëkatnor, jemi dot, kemi faje, kemi gabime, atër i kërkujmë Zotit falje për gjitha gabime tona edhe pëndohemi për to me gjithësem. Po i rrethehem. Shtetëshëm pas të mshirë për ne në i falë të mkate tona dhe na për cjellë në jetën e pasosur. Të drejtë dhe u jep çmimin e meritave dhe mëkatarve pendesë për falje. Ki mëshirë për ne të lutemi që rrëfimi i fajeve tona ta fitoj faljen e mëkatave. Ne për Zotin ton Jezu Krishtin i birin tënd që me ty jeton e mbretëron në bashkim me Shpirtin Shenjt hy për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Lexim prej librit të Isaisë profet. Kështu thot Zoti, në kohën e voleqme të kam vështruar, të ndihmova ditën e shpëtimit, të ruajta e të caktova të jesh beslidhja e popullit, që ta ripërtritësh vendin e t'i rindosh trashëgimit e shkretuara, që t'u thuash të burgosurve, dilni, e atyre që janë në terë, e janë në dritë, do të kullotni për njat udhëve, kullota atyre mbi çdo kodër të shogët, zdo të sprovojnë uri as setje, zdo t'i mundoj vapa as djeli, sepse do t'u pri ai që ka mëshirë për ta, dhe do t'i mrizoj ndërgurat të freskëta. Të gjitha malet e mia, udhun do t'i bëj, rrugët e mia do të lartësohen. Ja këta po vinë prej së largu, kurse këta nga veriu e përëndimi, këta të tjerët prej dheu të sinimit. Gëzo o qjell, galdo o tok,
lavë dhe omale ju këndoni, sepse Zoti po e ngushëllon popullin e vetë, po ka mëshirë për varfanjakët e vetë. Tha Sioni, Zoti më la, më harroj Zoti, e harron thua gruaja foshnin e vetë, që të mos ketë dhimë për bamin e barku të vetë, po edhe nëse ndonjëra do të harronte, unë ty kur nuk do të harroj. Fjala e Zotit. Vetë butësia e mëshira, i nga dalëshëm në zemërim dhe plot dashuri. Zoti është i mirë për të gjithë, i dhimbshëm për të gjitha krijesat e veta. Jep dorën atyre që u merren këmbët, i qon ata që rëzohen. Mbretëria jote është mbretëria mëshueshme, pushteti yt prej breznie në brezni. Besnik është Zotin në gjitha premtimet e veta, i shenjt në të gjitha veprat e veta. Zoti është afër të gjitha tyre që e thërrasin, të gjitha tyre që e thërrasin me qiltëri. Dhe jeta, thot Zoti, kush beson në mua, edhe nëse vdes, do të jetoj. Zoti qoft me ju. Lexhimi i Ungjillit shejt si pas Gjonit. Në atë kohë, Jezusi ju përgjigj judenjive, i matë vepron gjithmon, edhe unë veproj. Për këtë arsye judenjit kërkonin edhe me tepër ta vretnin Jezusin, pse jo vetëm se prishtit të shtunën, por edhe hyun e quante atë të vetin, duke barazuar vetën me hyun. Atëherë Jezusi u tha, për një mend për ju them, biris mund të bëj asgjë për vetë vetës, përvec çka shem se bën ati, çka bën ai, po atë gjë e bën edhe biri, sepse ati e do birin dhe i zbulon gjithçka bën ai. Do t'i zbuloj edhe vepra më të mëdha se këto, që të mbeteni të habitur. Dhe si kurse ati e ngjallit të vdekurit, e i bën të jetojnë, ashtu dhe biri i bën të jetojnë ata që do. Ati me të vërtet nuk gjykon as kënd, pse krejt gjykimin ja lënë dorë birit, që të gjithë të ndërojnë birin, si kurse e ndërojnë atin. Kush nuk e ndëron birin, nuk e ndëron atin, që e dërgojnë.
për një mend po ju them. Kush e dëgjon fjalën time dhe beson në atë që më dërgoi, ka jetën e pasosur. Dhe ai nuk del në gjyq, por tashmë kaloi prej vdekjes në jetë. Për një mend po ju them, po vjen koha, tani është, kur të vdekurit do të dëgjojnë zërin e birit të hyut, dhe ata që të dëgjojnë do të jetojnë. Dhe si kurse ati ka jetën në vetvete, pashtu ia dha zotësinë dhe birit të këtë jetën në vetvete. Ati ia dha dhe pushtetin të gjykoj, sepse është biri i njeriut. E mos u çuditni, po vjen koha, kur të gjithë ata që pushojnë në varre, do të dëgjojnë zërin e tij dhe do të dalin. Ata që bën mirë, do të ngjallen për të jetuar. Ata që bën keq, do të ngjallen për të dënuar. Unë asgjë s'mund të bëj prej vetvetes. Si dëgjoj, ashtu edhe gjykoj. Dhe gjykimi im është i drejtë, sepse nuk kërkoj vullnetin tim, por vullnetin e atij që më dërgoi. Fjala e Zotit. Të dashur besimtar, të dashur vëllezër e motra, të dashur ju dëgjues të Radio Maris, jemi këtu në këto të mërkure që i kushtohen shenjë Josefit dhe mund të tham pa problem se kjo famulli është shumë me fat, sepse e ka një pajtor, një mbrojtës kaq të rëndësishëm. Jeni shumë me fat se cili për jush çdo antar i kësaj familje që vërtet e nderoni me jetën e juaj shën Josefin. Përveç kësaj të mërkure, këtyre të mërkureve që i dedikohen, që i kushtohen shën Josefit, ne si të krishten jemi edhe në kohën e krezhmeve dhe si një familje e madhe jemi duke u përgatitur për festën e Pashkëve, për misterin më të madh të fesë dhe të besimit ton. Çka mund të mësojmë sot prej jetës dhe prej shembullit të shenjë Josefit? Çka mund të mësojnë familjet tona? Çka mund të mësojnë prindrit? Çka mund të mësojnë gjithë të krishterët? Mendojnë e mirë jetën e shenjë Josefit. Mendojeni gjendjen e tij shpirtërore. Mendojeni fenë dhe besimin e tij. Mendojeni thirrjen dhe kërkesa që Zoti ja bën atij. Të provojmë të hymë në jetën e tij, të hymë në lëkurën e tij, në dilemat e ti, në qeshtjet dhe problemet me cilat i duhet të balafaqohet. Për me njoftë shën Josefin, duhet të mendojmë pak dhe duhet të mësojmë si ishte jeta e ti, si ishte feja, besimi, dhe cilat kanë qenë edhe vështërsit e ti. Shën Josefi kishte një plan, një qëllim, një idejë, kishte dëshira, projekte që dëshironte ti realizonte në jetën e ti. Sikur se cili prej nesh, kush prej nesh, me vamen a pyt neve që jemi këto, edhe me thonë se cilat janë dëshirat e tua, cilat janë projektet e tua, idet, qka dëshiran ty me të bon Zoti, qka dëshiran që me ngjarë në jetën tënde. Edhe ashtu edhe shën Josefi kishte dëshira, kishte ide, plane, projekte. E një prej tyre ishte të ndërtonte një familje normale. E mu për këtë arsye edhe ishte i fejuar me Marinë. Këtë plan i duhet të ndryshoj, sepse Zoti e kishte një plan më të madh dhe më të rëndësishëm.
Eshen Jozefi e kuptoi këtë gjë dhe e pranoi që plani dhe vullnesa e Zotit janë më të rëndësishme që se planet e tija. Sa herë, vlezër e motra, në ndodh edhe neve në jetën tonë me kuptue këtë gjë, që planet tona nuk përkojnë me planet e Zotit. Nga njëherë ne e bëjmë një plan, ndërsa Zoti e ka një plan tjetër. E çka duhet me bëjë besimtari? Besimtari duhet në përvojtni, në dashni, me lan anash planin e vetë, edhe me zbatue planin e Zotit. Edhe njetën e përdiqme, edhe kur ashtë nga i herë plani Zotit me dëgjue rren, vjerën, djalin, vajzën, antarin e familjes, edhe për probleme krejt vogla. Nga njëherë, ne duhet të sakrifikohemi, të flijohemi, të lojmë anash egon ton, edhe të pranojmë planin e Zotit. Këtë gjo e ka ba Shën Jozefi. E këtë gjo, nëse ne e nderojmë Shën Jozefit, nëse e duam atë, edhe ne duhet të bëjmë sikuraj. Kjo është gjaja më kryesore që duhet pra ta kuptojmë, se në jetën tonë, para se gjithash duhet ta kuptojmë dhe ta pranojmë planin e Zotit. Në rënd parë Zoti, pastaj planet tjera. Këtu qëndron madhështia e këtij shenjti. Pse ne, si të zgjohemi prej gjumit në mëngjes, e bëjmë shenjën e kryqit dhe e lusim Zotin, sepse e kuptojmë dhe e pranojmë se ne jemi të Zotit. Mas pari duhet Zotin në rëndë parë tjetës tonë, është Zotit. Kur që është mëngjes, nuk duhet është me bo asë një gjatë tjetër, pa e mendu e Zotin, pa e falenderu e Zotin për shëndetin, për familjen, për jetën, për fenë, për çdo gjë, për ajrin që e thith. Për çdo gjë, mas pari duhet ta mendojmë Zotin. Pra, kështu është edhe kur hajmë bukë që duhet për para buke dhe mas buke me falendru e Zotin për me kuptu e se ushqimi shpirtror, ushqimi shpirtit, është më i rëndësishëm se sa ai i trupit. Edhe për me falendru e Zotin që edhe ato ushqime që i kemi për para, për shembull, edhe ato janë dhurat e të madhit Zot. Prandaj, Shën Jozefi është shembull për secilin prej nesh se si duhet të vihet në rend të parë Zoti. Edhe çdo gjë që e bëjmë në jetën tonë, ishte dashur ne si besimtar me pyet veten, a thua i pëlqen Zotit? Për shembull, kur duhem mja thon dikujt një fjalë të keqe, vetëm u nal një minutë para se mja thon, edhe me pyet veten, edhe me bën këtë pyetje, a thua i pëlqen kjo Zotit? A thua i pëlqen kjo vepër, ky gest, kjo fjalë e imja Zotit? Shën Jozefi gjithashtu është një shenjt modest. I heshtur, i qet, i kryen gjitha punët në këtë mënyrë dhe me këtë stil. Kështu vepron Zoti. Nuk i bën punët e veta të mëdha siç i bëjmë ne. Ati e ka dërguar bijën e vet, Jezu Krishtin, në tokë në një mënyrë krejt të thjeshtë dhe të përvojtur. Mendone mirë, vlezër e motra. Gjaja ma madhështore që ka mujtë mendohë në historinë e njerëzimit, është që vetja dytë e shetnush me strini ka ardhë në botë, është ba njeri, e ka marë natyrën të njerëzore, në një mënyrë krejt të thjeshtë dhe të përvojtur. Shën Jozefi e jeton kështu jetën e vetë, mënyrë krejt thjesht. Ne me bëm vish dhe të erë mja onë dikuj mundohemi me bët madhe mi kalzu krejt botës se e kemi bë një vepër, ose me pas një sukses, një diplom, një arritje,
kemi dëshirë, ka herë nuk mujë, nuk arrim, por kemi dëshirë me dëgju dhe me marrë vesh këtë botë. Prandaj, stili i Zotit, mënyra se si vepron Zoti, mënyra se si ka vepruar shën Jozefi, është në mënyrë të thjeshtë, mënyrë të përbujt dhe në mënyrë krejt modeste. Kështu duhet të jenë të krishtent. Ne duhet i përngjajmë shën Jozefit. Edhe sot Zoti bën shumë vepra në këtë botë, edhe në mënyrë krejt heshtën. Ai na mbron, na do, na jep jetën, na shëron, na fal, na shoqëron pa bërë shumë zhurmë. E mban njerëzimin dhe jetë dhe nuk e bën të madhe. Këtë logjikë ka ndjekur edhe shën Jozefi. Këtë logjikë e ndjekin edhe shumë njerëz të shenjtë të kishës. Kështu kanë vepruar edhe prindë tanë. Në heshtje e kanë mbajtë familjen. I kanë edukuar fëmijët e tyre. I kanë mësuar ta duan Zotin dhe ta afërmin. I kanë mësuar fëmijët të jenë të ndershëm, të moralshëm, të jenë punëtor, të jenë të vyshëm. Besoj që ata që janë matri i kanë dëgjuet vjetrit të i thanë, ne i kemi pas ka 70 fëmijë edhe kërkush nga ka një zanin. E ju tash ka një edhe ka dy edhe po bëni zhurm edhe me nxipoj mani këta fëmijë. A shumë e vërtet, të parë tanë, në kushte shumë të vështira, i kanë majtë edhe i kanë rritë, në kanë rritë neve, edhe pa bëzhurë, pa u ankue, edhe jo vetëm që janë mundu me në dhanë me hangrë me pi, por i kanë mësu edhe fëmin me kanë të moralshëm, me kanë të ndeshëm, me ditë me nderuet vjetrin, me ardhë kishë me nderu Zotin, me thanë uratë, prindrit nga kanë mësu e ratën, o shtanë rozarja, si do mas në Dugagjin, nëse nuk o shtanë kur rozarja, o shtanë në kohën e kreshmeve. Prandaj, vëllezër e motra, të mundohemi edhe ne mi përngjashë e Jozefit, që në gjana që i bajmë, përveç se mi i ba me dashuri, mi i ba me përkushtim, mi i ba dhe njërë të thjesht, përvujt dhe modest. Jemi edhe në kohën e krejshmeve, si stash në fillim, kohë e shenjt, krejtësisht e veçant, dhe janë tri fjalë që besoj i dim gjithë përmendsh, dhe i dëgjojmë shpesh gjatë kësaj kohë në për predikime, në ungjillë, kështu me radhë, që janë lutja, pendesa apo agjerimi dhe lemosha. Por unë dëshiroj mi shtu edhe tri tjera, kështu që me ushtru edhe memorjen e juj, pra nëse dëshirojmë me jetu e mirë këtë kohë të kreshmeve, duhet ta kemi parasysh, ti kemi parasysh edhe këto tri fjalë. Këthimi, mëshira dhe soditja e misterit të pashve. Qka dhe me thanë me sodit misterin e pashve? Me mendue, me meditue misterin e pashve. Misteri i pashve është themeli dhe kulmi dhe krejt qendra e fesë e krishtenit, sepse aty është përmbledhur mundimi, vdekja dhe ngjallja e Zotit tonë Jezu Krishtit. Prandaj, do të ishte e kotë nëse ne bëjmë pendesë, nëse ne agjerojmë, nëse ne lutemi, nëse bëjmë lëmosh, edhe nuk meditojmë në misterin e pashme. Lutja. Nuk është një za i humbun,
Nuk është një kohë humbur më lut. Ka ka herë dikush na thot, a ti marove të lut. Na përbuzin, shpesherë njerëzit, na përbuzin njerëzit që nuk e din vlerën e lutjes, na përbuzin neve, i përbuzin edhe priftat, i përbuzin edhe motrat, i përbuzin edhe juve. Edhe mendojnë që lutja është kohë e humbur, por nuk është kohë e humbur. Por është përgjigja, përgjigja e krijesave, e jona, që ne ja bëjmë atë që ja bëjmë krijusit. Ne e kemi fatin me u lut edhe me fjalët e Jezu Krishtit. Me u lut atit me fjalët e Jezusit. Pëndesa. Nuk është një vujtje e pakuptim për besimtarin, por është ushtrim që na shtyn të kuptojmë se njeriu nuk ushqehet vetëm prej buke, por njeriu ka më shumë nevojë për një ushqim shpirtëror. Lëmosha. Ka për qëllim të na largoj nga egoizmi. A dini se një prej smundjeve më të mëdha të shoqërisor është egoizmi. Sa ne mendojmë vetëm për veten tonë. Egoizmi, pra, lëmosha na largon nga egoizmi, të mos mendojmë vetëm për veten tonë, por na mundson të kuptojmë fjalët e shkrimit shenjë që thot, është më i lumtur ai që jep se sa ai që merr. A jemi të bindur ne që është më i lumtur ai që jep se sa ai që merr? Egoizmi, pra të mendohet vetëm për veten tonë, nuk të bën të lumtur. Në momentin që ne i hapim sytë dhe i drejtojmë drejt jetit, kjo na bën të lumtur. Vetëm kur ne fillojmë u kujdesue për tjertë, kjo e bën të lumtur njeriu. Kur ti sakrifikon, flijon diçka për tjetrin. Pra, udhëtimi drejt misterit të Pashkëve është dhe s'mund të jetë ndryshe përveç një udhëtim i kthimit. I tërë u ngjilli është një udhëtim i kthimit që shpihet tek misteri i Pashkëve. Kthimi nuk do të thotë vetëm largimi prej disa mëkateve dhe të këqijave tona. Mu kthye ka Zoti, nuk do me thanë vetëm u largu prej disa mëkateve, por do të thotë ndrim i mentalitetit. Kemi ndrim të shikimit. Shikimi ynë largohet, zhvendoset prej botës te Krishti. Është një mënyrë e re për të shikuar kohën, hapësirën, historinë dhe jetën e përgjithësi. Nëse ne jemi të Krishti, nëse ne mundohemi me jetu e shembullin e shenjëzetit, nëse ne i përkasim Krishtit, ne çdo gjë e shikojmë ndryshe. Ne luftën e shikojmë ndryshe, paqen e shikojmë ndryshe, vllahun e shikojmë ndryshe, anëmikun e shikojmë ndryshe. Ai që nuk i përket Krishtit, luftën e sheh si një mundësi e mirë me manipulue. Thot tash rritën çmimet, unë e rris bëj biznes edhe ku me ditë se shka fitoj. Ose shkoj atje në luftë, marr pjesë, bëhem mercenar, vraj njerëz edhe fitoj pare. I krishteni e sheh ndryshe, e lutë Zotin, e dëshiron paqen. I krishteni nuk thot, i shala fiton ky, apo fiton ai tjetri.
Por i krishteni e lut Zotin që të jetë paqë për gjithë, sepse gjithë janë bitë e Zotit. Prandaj, krezhmet e kanë si qëllim kthimin e jetës tonë, me pas një mentalitet të ri, me shikue botën, me shikue njëri tjetrin, me shikue historinë, ngjarjet që ndodhin me sy të Krishtit. Ja unë uroj, vëllezër e motra, gjithë juve që jeni më të devotshmit, që vini më shpesh në kishë, ndoshta të premteve, të dieleve, të martëve, në Gjakov, edhe këto të mërkurëve, uroj që vërtet ta lejoni Krishtin që ta kthej zemrën e juaj, ta kthej zemrën tonë, ta kthej zemrën e secilit prej nesh, dhe që të mundemi edhe ne vërtet me jetën tonë me qenë një dritë e vogël, por shumë e rëndësishme në këtë botë, me qenë krip për botën që mi dhanë shije kësaj bote që ka nevojë shumë për dritën edhe për shijen e Krishtit. Ashtu qoftë, qoftë lëvduar Jezu Krishti. Që flija jone për bashkët të dalë pëlqysh me para hyjit atit të gjithë pushtetshëm. Zoti e pranoj të fim për i borën të tua, a i dalë për me e lëmë i të ti, se dhe për në një tonë, e për barë në Po të lutemi o Zot që fuqia kësa e flije të fshi bakësin tonë të vjetër e të forcoj në ne jetën e re dhe shpëtimin. Ne për Krishtin, Zotin tonë. Amen. Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënd. Ti lartësojmë zemrat. I kemi të Zotin. Te falenderojmë Zotin hyjin tonë. Është punë e drejtë. Për një mend është punë e drejtë dhe e drejtë është detyra jonë dhe burim shpëtimi. Te falenderojmë gjithmonë e gjithkund. Ty o Zot ati shenjë, hyj i gjithë pushtetshëm dhe jamshuar. Ti u acaktove bive të duket kote veçant për të ripërtrir pastërtin e shpirtit, që me shpirt e lirë nga ndjenjat e çrregullta të angazhohen për vlerat e përkohshme në mënyrë që ti kërkojnë më shumë vlerat e përhershme. Dhe prandaj me shenjtit dhe me të gjithë engjujt të lavdërojmë duke thënë pa pushim. Thank you.
Më të vërtet, je shenjt o Zot burimi çdo shejtrie, ty pra po të lutemi shejtroj këto dorata me hirin e shpirtit tënë që të bëhen për ne korpi e gjaku i Zotit tonë, Jezu Krishti. Ai, kur bullnetarisht po pranon të mundimet, mori bukën të falenderoj e theu a dhanë zënzve të vetë dhe thë. Merni e hani të gjithë për këti, kjo është korpi që do të flijohet për ju. Po ashtu pasi u kryetar ka mori dhe kelkun, përsëri të falenderoj u adhan zënzve të vetë dhe tha. Merni e pini të gjithë prej ti, ky është kelku i gjakut tim, i besnidhës e re dhe të amshuar, që do derdhet për ju e për shumë njerëz për faljen e mëkateve. Bejeni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fes. Prandaj o Zot, duke përkujtuar vdekjen e ngjallën e birit tënd, po ta kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që na lejove të qëndrojmë para teje të shërbejmë ty. Po të lutemi me përvojtëri që shpirti i shenjtë të na bashkojë në një trup të vetëm, të gjithë ne që po marrim pjesë në korpin e gjakun e Krishtit. Lutë të bjerë në mendo, Zot, për kishën të ndë të shpërndarë në katër anët e botës. Për sot se në dashuri, bashkë me papën tonë Franciskun, me i peshvin tonë Dodën dhe me gjithë klerin tëndë. Lutë të bjerë në mendë edhe për motrën tonë Zojen që e këthirë nga kjo jetë tim. Dhe sikur se me pak zemi ki bashkuar mbirin tënë në vdekje, po ashtu bashkojim e të në ngjalljen e ti. Lutë të bjerë në mendë edhe për vlezëri tanë e motra tona, të cilët pushuan në shpresë të ngjalljes edhe për të gjithë ata që vdiqë në mëshirën tënde. Pranoj edhe ata në ndritën e fytyrës sate. Po të lutemi i kimë shirë edhe për ne të gjithë, që të bëhemi pjestar në jetën e pasosur, me Marinë Virgjër, Hylinse, më shenjë Jozefin, Fatin e saj, më shenjtrit apostolë me të gjithë shenjtrit, që gjithëherë të pëlqyjnë, që të madhrojnë dhe të lëvdojnë në për Jezu Krishtin, birin tëndë. Në për Krishtin, e me Krishtin dhe në Krishtin, ty o atë hyi gjithë pushtetshëm, në bashkim me shpirtin shenjt, të qoftë të çdo nder e labdi për të gjithë shekujt të shekujve. Amen. Një mendje dhe një zemre, ti drejtohemi atit ton qelor. Ati ynë. Në liro, pëtë lutëm je o Zot prej gjitha të këqijave dhe për mirësin të ndëna je pache në ditët tona. E nësajet e më shire sate do të lirohemi për gjithmon prej mkatit, e do të jemi të sigur prej gjitha të rbulimi, duke pritur shpresën e lume, ardhjën e shpëtimtarit ton, Jezu Krishtit. Ti o Zot, jemi mret, ti e gjithë të pushtesha, ti e i o Zot, Jezu Krisht, ti u këthën apostrit të tu, për ju le pacën, për ju ja pacën time. Mos i shikom katër tona për fejnë e kishës sate, jepi asaj si pas bëndetit tënë pacën dhe bashkim. Ti që jetën e mbretran në shekuj të shekujve. Pacëja e Zotit qoftë gjithmonë me ju. Thank you.
Ja qenë i hyjt, ja i që i shlyn me katët e botës, luma ta qenë të thirur për gostin e qenqit.
Vëllezër dhe motra, para se ta marim bikimin përfundimtar të meshës së shenjtë, në emër tuaj, në emër tim, e falenderoj Donjëtën Thaçin që sot ka pranuar që të jetë në mesin tonë e që t'ja kushton këtë mesh Zotit në deri lafshën Jozefit për ne, për bashkësinë tonë. E falenderoj që ka gjithë kohën, ka marrë rrugën, një rrugë të gjatë, dhe që sot zbashku me ne ja ka paraqit Zotit njetët dhe lutjet tona. Po ashtu falenderoj për porosinë që na vat gjatë predikimit. Edhe Zoti vërtet që fjalet të cilët i dëgjum në predikim ta ke një hapsirë ku zaj një vend në jetën tonë, që ato fjalë t'i sudisim, t'i kultivojim dhe që t'i japim fryt në jetën dhe në familje tona. Donjëtoni vjen nga familia Glavicicës, fshatit Dugojev, ndërsa Donjëtoni është familitar në familin e Stublës, ku të shtunën ne do të shkojmë në udhën e kryqit dhe do të vizitojmë. Faleminderit Donjëtën. Faleminderit edhe juve që keni marrë pjesë, që ja keni paraqitë Zotit njetët, lutjet, e Zoti më ndërmjetësin e shën Jozefit, pranoft lutjen dhe kushtimin tuaj. I falenderoj dhe i përshëndes dëgjusit e Radio Maris që zbashku me ne ja kanë kushtuar dhe ata Zotit lutjen, e Zoti i pranoft lutjet e tyne. Ju lajmëroj që edhe një herë sikurse nesër me grupin e lutjes e kena ndruar orarin, nuk e kemi nga ora 6, sepse në 6 është mesha, por me grupin e lutjes e kemi nga ora 7 deri në orën 8 adhurimin e kryqit, ku do të transmetohet drejt për drejt në Radio Mari. Pra i ftoj grupin e lutjes që të marrin pjesë, por gjithata të cilët dëshirojnë me marr pjesë në adhurimin e kryqit mundën me ardhë. Kam harrut të djelin të lajmëroj që të premtën është e para premtë e mujtë, e ata që i kanë të pare të premtë e mujtë, rrëfimet i fillojnë në ora 4:30. Deri në 5:30 kemi rrëfime, pastaj në 5:30 është udha kryqit, mesha shenjte dhe bekimi me shitnushmin sakrament. Kush i ka të pare të premtët mujtë, ju lusë që të vini ma herët të rfeheni, mos me prit momentin e fundit, sepse në ora 5:30 e fillojmë udhën e kryqit. Ta shilusë Donjëtonin që ta thot lutjen dhe të nejpë bikimin e mishës e shenjtë. Të lutemi. I morëm o Zot dhuratat e tua qellore, mos lejo të jetë shkak dënimi sakramenti që e themelove për shërimin ton, në për Krishtin, Zotin ton. Lutja kushtuar shën Jozefit. Ty o shën Jozef, i bekuar, i mbërthyer nga mundimet, vim të këti me fe. Kërkojmë ndërmjetësinë tënde, të na ndihmosh në nevojat tona. Mbroj orëjtari kujdesshëm i familjes hynore, familjet tona.
Largon nga ne, o ati dashur, gabimet dhe veset, që po infektojnë familjet tona. Në ndihmo me ndërmjetësin të ndën nga qieli në këtë luft, kundër errësirës e mëkatit. O mbrojt syrin i fort, ashtu si ke shpëtuar jetën e Jezusit foshnje nga kërcënimi i Herodit. Kështu tani mbroj familjet tona dhe kishën e shenjtë nga kurthët armitësore dhe nga të gjitha të këqijat. Në mbrojtjen tënde i mbështesim familjet tona, famullin ton, kishën ton, se cilin prej nesh, gjdo herë, në mënyrë që në nëshembin tëndë dhe mendimin tënde, ne të mund të jetojmë në hirin e Zotit. Amen. Ati ynë. Artë mbretëria jote, u bëftë vëllnesa jote, si në qimë, buken tonë të përdeshme, na jetë sëtë, na i falë fajë të në, si falë në i fajë të rëtanë, e mos në dhe të dimë të ndimë. Të falimi o marimë,